Po të bësh një veprim aritmetik me makinë llogaritse, 613.5 kg. Shumëzim për 100.000 euro, nuk del ai sa thot drejtori. 180 milion, del më pak. Por çfarë ka patur parasysh drejtori kur ka dhënë atë shifër? Kur heroina është në niveli pastërtie shumë të lartë si kjo, më fal, kokaina, atëherë ajo përzihet. Dhe kokaina me cilësi të tillë e rrit vëllimin në 3 herë, pra nga 600 kg, ajo është 800. 1 ton, 1 tonë 800 kg. Po. Dhe me 1 tonë 800 kg herë 100.000 që shitet në tregun fundor, shkon 180 milion euro. Po kjo është sasi paraje, se është si puna asaj që thoshte ai guardia di financës për Lazaratin, po. Që thoshte Lazarati fiton 4.5 miliard euro. Në rregull? Ky është fitimi i munguar, thotë. Pra, kjo është gjithë aritmetika që ka dashur të shpjegojë. Trafikantët sigurisht nuk kanë shpenzuar. Po kaç para? Ata e kanë bler thash me 2500 po. Dollar. Në Ekuator e blen dhe 1000 dollar. Po transporti kushton. Sigurisht. Ajo ka kushtuar dhe grupi që e ka sjell këtu. Po. Një pyetje, Hoxha, mendon në gjykimin tuaj në analizën tuaj.